Kosova ende pjesërisht e lirë. Ky ishte vlerësimi i organizatës Freedom House mbi të drejtën politike dhe lirit civile. Në raport thuhet se Kosova, Maqedonia dhe Bosnia e Hercegovina në vitin 2015 kanë vuajtur nga qeverisja jo funksionale. Njohësi i rrethanave politike Driton Selmanaj thot se pothuajse të gjitha raportet e tilla ndërkombëtare çdo vit po japin vlerësime të ngjashme për Kosovën, pa ndryshime pozitive. Shpesh herë them raportet e tilla sikur po na vijnë them si kambana ose si hariqe për na tregu që ju nuk keni rrafshin ku duhet, ju nuk keni në stadet ku duhet, prandaj punoni. Por nga ana tjetër kemi një neglizhencë të gjitha institucionet të Kosovës për t'i adresuar ato që më pas vinë raportet më pozitive për Kosovën. Këtë kontekst e shoh edhe raportin e Freedom House-it. Ndërsa Human Rights Watch në raportin e publikuar të mërkurën ka vënë pah mangësi sa i përket lirisë së medjave. Sipas kësaj organizate, gazetarët në Kosovë kanë vazhduar të përballen me kërcënime edhe gjatë 2015-s. Gazetarët të cilët kanë raportuar për grupet islamike janë veçanërisht të ekspozuar ndaj kërcënimeve. Të paktën një gazetar hulumtues u detyrua të largohet përkohësisht nga Kosova në vitin 2015 për shkak të kërcënimeve me vdekje. Në Asociacionin e Gazetarëve të Kosovës thonë se numri i kërcënimeve ndaj gazetarëve sa vjen e poshtohet. Realisht raporti ka paraqit atë gjendjen që është në Kosovë. Gjendjen që fatkeqësisht tregon se dëbonet gazetari në Kosovë gjithë një më tepër është më vështirë. Dy vitet e fundit kemi 27 raste të raportuara të kërcënimeve, të sulmeve e formave tjera të pengimit të kolegëve gazetarë në punën e tyre. Dhe kjo tregon se në krahasim me vitet e mëhershme kur kemi pas 15-17 raste, tregon se gjithëherë më shumë kemi rritje të numrit të kërcënimeve edhe kemi vështirësi më të mëdha në dëbonit gazetari. Ndërsa organizata ndërkombëtare Human Rights Watch vuri në dukje edhe probleme ndër etnike si dhe mangësi në mbrojtjen e të drejtave të njeriut në përgjithësi.